O i, po unë se disha fare për provim sot, nuk kam mësuar asnjë gjë. O Loren, ps, o Loren. Ktheu çik mbrapa, më ndihmoj çik, lutem. Ah, çfarë ke? Se si jemi të njëjtin grup, i ka bërë zysha provimet me grupe të ndryshme që mos kopjojmë. Nuk të ndihmoj dot. Ua, seriozisht e kere? Ua, po unë kam një 20 minuta që kopjoj nga kjo budallaçka këtu ngjit. Qyqa i pas ka bërë gjitha gabim. Ama të lutem, s'ka gjë, qysh i ke bëti do i bëj dhe unë aman, edhe kjo zysha nuk menon për të ardhmen ton fare. S'kemi mësu fare, nuk di, t'ja fus bingo, ka dhe avi, ka dhe ka, dali qa dali. Qa them, u vetëm mos përtisën. Zysha, zysha. Kush bën fjalë atyre? Shikoni provimin tuaj. Do vej ca katra sot, ë? Po kapa në njërin do i vej katër direkt. Ajta, mos bëni mu zhurmë aty mbrapa. Shifni provimin tuaj, do kopjoni ju. Kur i keni bë ju këto, zysha juj? Zoti ma, shifni provimin tuaj aty thash, bëni qa dini. Ua, bëni qa dini, thot, po ne që s'dim gjë fare, qa të bëjmë, apo qofim tavanin lartë. Zoti ma, dhe zoti inshallah i kam, po i gjej sakt, po i qarkoj kot e më kot. Zoti ma, unë sa marrë vesh qa thot, kjo kemi bë një herë këtë ne, se kemi bë një herë. Ua, qa provimi vështirë. Nëse ju pëlqeu kjo video, jepini like edhe follow këtu në TikTok. Ciao.